Është drejt fundit, bëhet fjalë për Big Brother VIP Kosova. Dikush prej pesë finalistëve do të shpallet fitues e ta rrëmbej çmimin e madh të premtën e 24 januarit. Triumfuesi gjendet mes Drilonit, Sarës, Vullnetit, Xhenetës dhe Xhuxit. E pikërisht për këtë të fundit në Zoom ju sjell informacionin se kush të vetëm që showmani të futet brenda shtëpisë e pati kontratën ku produksioni a premtoi hiq më pak se 13.000 euro. Por, kjo nuk është e tëra. Ekskluziviteti vijon me lajmin që shumës prej 13.000 euro i shtohen edhe 10.000 të finales. Por, prisni pak. Nga kjo që po dëgjojmë i bie se Xhuxi për të qëndruar brenda katër mureve e krijuar situata, bërë debat e dhënë show e pati 600 euro javën. Mas një Per day, ja? 600, 600. 600. Ana, jo, a di pse po them, se ka edhe me kontrata që i ka 2-3 javë, ka gjithçka, po veç për që ta veç. Po, a? Of course. Nëse kujtoj mirë, autori dhe moderatori Metropol në Radio Kosovë u fut në javën e dytë të fillimit të kësaj aventure televizive dhe i bie në total 11 javë. Hajde i bëjmë bashkë llogarit. 13.000, 10.000 të finales, 23.000, plus 11 javë nga 600 euro, bëjnë 6.600 euro, që në total i bie hiq më pak se 29.600 euro. Ama vlen të përmendet fakti që krejt këto para Naim Bunjaku i humb nëse rastësisht shpallet fitues. Pra, merr vetëm çmimin e madh e jo dhe honoraret. Nga Xhuxi kalojmë tek banorët tjerë. Pagesat variojnë nga 500 deri në 1500 euro, ku secili nga këto personazhe dallojnë nga njëri tjetri. Një, për shkak të audiencës që ata kanë në rrjete sociale. Dhe dy, nga çka kanë dhënë për këta 3 muaj në Big Brother VIP Kosova. Madje për të shtuar këtu faktin që ka zëra se thonë që Drilonit është premtuar çmimi, e bile këtë gjë e ka cekë dhe ish banorja Gresa, e cila u eliminua në gjysëm finale, duke hequr dorë përfundimisht nga çmimi i madh. Ku muj me pa, unë një banor që e kam mësu dhoma rrëfimi që ka me ba. Nuk muj me pa si lojtar. Nuk muj me pa si lojtar një person që ka ofendu, të lutem, ka ofendu në familje, po nuk muj me pa një lojtar që ka ofendu në familje, ka prek në moral, nuk muj me pa ato si lojtar. Po nuk muj me pa një lojtare që ka ndajt vetëm pijama dhe ka pi çaj. Gresa, lutem, nështë mund është me haludu, me thonë që produksioni ka mujtë me i tregu, po nuk nuk e fakte për këtë sen që mund është me thonë. Nështë kam edhe fakte, po në regull. Jo, s'ta ka kallëzu kur diçka. Gresa për më tepër ka akuzuar dhomën e rrëfimit që e ka ndihmuar tej mase boksierin Rama që të triumfoj. Për ndryshe ishte ish konkurentja e Bigut të kaluar Edona James, e cila pati bërë një deklarat bombastike, e që tha se mori hiq më pak se 1500 euro në javë, për aq kohë sa ishte brenda shtëpisë. E si që dim, ajo e preku dhe finalen, shtenjani lapsin ju vetë. Për fund duhet thënë se sikurse dhe në sezonin e kaluar, po edhe në këtë, ish banorët me radhë po futen nga 24 orë për të qëndruar me 5 finalistët. E filluan me Rezin, e vazhduan me Milën dhe Oltën, e Donna James e Santiana, e tani me fituesin e edicionit të parë Stresi. A i lodh? Që? Kuku. E Xhuze, qa thash poshtë?